Nureddin Dumani është emër shumë i njohur për policinë, pasi lidhet të paktën me 7 ngjarje kriminale. Ky shtetas është në listën e të shumë kërkuarve të policisë, i akuzuar për vrasjen e dy vëllezërve nga Puka, Besmir dhe Viktor Haxhia, në 27 prill të 2020-s, si dhe dy personave të tjerë në Shkozë të Durrësi, Dorian Shkozës dhe Anxhola Avdylit, më 2 mars 2020 tek tregu i makinave. Për këtë ngjarje në kërkim ka qenë edhe Talo Çela, i cili së bashku me Nureddin Dumanin përmende në dëshminë të arrestuarit për atentatin e vëllezërve Haxhia, Klevi Salla. Ky fundit në cilësinë e bashkëpunëtorit të prokurorisë dhe policisë ka treguar se së bashku me Talo Çela, Nureddin Dumanin dhe Altin Docin kanë ekzekutuar me armë zjarri vëllezërit Haxhia në Durrës. Alla, veç tregimit të vendit ku ishin fshehur armët, ka treguar edhe pozicionin dhe veprimet kriminale që kishin kryer të gjithë pjesëmarrësit. Dumani konsiderohet si një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, ndërkohë që është ekzekutori i parë nga 3 personat e përfshirë në atentatin ndaj Bujar Çelës, vëllai Talo Çelës në afërsi të Bradashëshit në Elbasan. Miqësia mes Nureddin Dumani dhe Talo Çelës u kris më 15 shtator të vitit 2020 dhe shkaku bën paratë vjedhura në aeroportin e Rinasit. Më 15 shtator u vraj dhe Klevis Kaplani, vetëm 200 metra larg banesës së tij, pakor pasi kishte dalë të pinte disa bira me shokët. Edhe për këtë ngjarje u akuzua dhe u shpall në kërkim Nureddin Dumani. Këtij të fundit policia i zuri edhe prit, me shpresën se do të paraqitej në funeralin e mikut që vrau, por 37 vjeçari nga Dibra që u kishte shpëtuar kaq shumë herë duarve të bluve, u treguaj kujdesshëm. Dumani tashmë kishte shtrënguar rrethin mjaftueshëm dhe i vetmi që i kishte mbetur pagoditur ishte Talo Çela. Në pamundësi për ta gjetur Dumani vrau të vëllan Bujar Çelën më 17 shtator, teksa ky fundit punonte si taksist. Dy miq tashmë armiq dyshohet se donin të lanin hesapet mbrëmjen e 29 marsit. Dyshohet se përveç Dumanit, i plagosur në përplasjen armatosur në papër, ka mbetur edhe Talo Çela, por policia nuk e konfirmon këtë.